Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić gjatë takimit me të dërguarin e posaçëm të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak tha se Serbia është gjithmonë e gatshme për dialog dhe të respektojë gjithçka që kanë ushkruar dhe që është pajtuar. Në një njoftim për media të lëshuar nga presidenca e Serbisë po ashtu thuhet se Vučić ka ripërsëritur se Serbia dëshiron shtensionim, paqe dhe stabilitet. Po ashtu në njoftim u tha se Vučić insistoi në themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe në Kosovë, por në takim janë diskutuar edhe tema të tjera të rëndësishme të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Ndërkaq emisari Europian Lajçak tha se në takim me zyrtarët serb, bisedoi për zbatimin e marrëveshjes në rrugën drejt normalizimit të raporteve Kosovë-Serbi. Pas vizitës sime në Kosovë, po ashtu udhëtova për në Beograd për të përgatitur takimin e kësaj jave të krye negociatorëve me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe me drejtorin e zyrës për Kosovën në qeverinë serbe Petar Petković. Diskutova për mënyrën përpara në dialog për hapat e nevojshëm për zbatimin e marrëveshjes në rrugën drejt normalizimit, shkroi Lajçak në platformë Manix. Drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë serbe Petar Petković tha pas takimit se ftesa e Lajçak për të vazhduar dialogun për normalizimin e raporteve më 16 nëntor në Bruksel është pranuar. Ne do të diskutojmë për tekstin e draft statutit të asociacionit, palajon do të shkojmë me një ekip ekspertësh, tha Petković. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.